Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se vini edhe në këtë sezon të ri të intervistave të mbrëmjes në UTB News. Do të jemi sërish të bashkë nga e hëna në të premten në orën 20, ku do të njemi me dhe do të analizojmë sakt zhvillimet kryesore të ditës, jo vetëm ato politike, por në varësi edhe të ngjarjeve kryesore të cilat prodhohen në realitetin dhe në politikën ditore. Për të njësur këtë sezon të ri, tëftuar në studio, kam zotin Erion Piciri, pedagog i leadershipit, pedagog i shkencave politike. Faleminderit që përmendët ftesën. Faleminderit, mirë mbrëma. Zotin Piciri, dekriminalizimi është ndruar në temë të ditës, me qënë se sot kishte parlament, po them temë ditës, por ka qënë temë javës, temë muajt, që në momentin kur opozita e artikuloj për e herë të parë. Po e njësë në të forum, ju keni bër një shkrim cilin e keni publikuar në mediat sociale, fillimisht Koha për Drejtësi. Unë po të citoj dhe më pas pyetje drejt për drejt në lidhje me shkrimin dhe në lidhje me temën e ditës. Shqipëria e njerëzve të ndershëm kërkon drejtësi, keqbërësit e tranzicionit duhet mbyllin epokën e sundimit tyre, ata që në kanë privuar nga një shoqëri vlerash, drejtësie, mirëqenie dhe sigurie për të gjithë duhet të ndëshkohen. Ata që janë pasuruar përmes pushtetit politik kanë shfrytzuar postin për interesa personale apo klanore, duhet të japin llogari përpara drejtësisë. Kështu nis shkrimi Koha për Drejtësi i Erion Picirit. Pyetja e parë është pse ky shkrim dhe pse në këtë kohë? Mas 25 vjetësh besoj se ka ardhur një moment i rëndësishëm në historinë tonë për të thyer një faqe, për të mbyllur periudhën e tranzicionit politik edhe për të hyrë në epokën e konsolidimit demokratik dhe mirëqenies. I bindur se ka ardhur momenti? Për shumë dhe tjera, kjo moment ka kaluar, do të kanë hyrë, si me thënë, në fazën tjetër. Shqipëria vazhdojnë të qëndrojë, si me thënë, në vënd më nëmëro, edhe jam jo i bindur, po jam pjekur kushtet edhe them që do të edhim... Cilat e në Por nuk mund të shkohet në vazhdimësi në këtë rrugë, nuk mund të ketë një bashkëpunim të ngushtë të krimit me politikën. Kam idenë se kudo vjen një moment historik që gjërat fillojnë të ndahen. Politika do të jetë vendi i njerëzve të ndershëm, vendi i njerëzve me integritet, të cilët e shohin politikën si një sakrificë personale dhe familjare për t'i dhënë diçka një për t'i dhënë vendit të tyre. Sa varet kjo nga politika? Nëse nuk do donin aktorët dhe faktorët kryesorë, mund të mos ndodhte? Ne jemi vend i vogël që gjatë gjithë historisë tonë jemi ndikuar shumë nga erat që kanë fryrë, herë nga Perëndimi dhe herë nga Lindja. Këtë radhë Shqipëria është shumë afër Bashkimit Evropian, edhe erat perëndimore janë gjithnjë më të fuqishme. Këto era kanë ndikuar edhe në vende të tjera ballkanike, siç është Rumania, Kroacia, ka filluar në Maltëzi, këto ditë marrim një lajm nga Maqedonia që të dy partitë kryesore bien dakord për krijimin e një prokurorie speciale. Kështu që kam idenë nën presionin e ndërkombëtarëve gjëra do fillojnë ndryshojnë. Me sa kam vënë klasa jonë politike, është i klasë konservatore që nuk vetë rinovohet, nuk vetë reformohet. Kështu që nisa këpi pamje duhet një dorë, si me thënë, nga ana e Bashkimit Evropian edhe nga leatët tam perëndimorë që gjërat të shkojnë aty ku duhet, shoqëria shqiptare të hyjë në klubin e shoqërive perëndimore kur ka ligj, ku ka rend dhe ku politikanët nuk e vdin veten perëndi, por janë thjesht njerëz që bëjnë një karrierë, vinë të drejtojnë dhe këtë e bëjnë në mënyrë modeste, jo su me qenë padronët e këti vëndi, pronarët e këti vëndi. Ju silni dhe disa shëmbuj në shkrim, ku i referoheshit Mali Dzi, Maqedonis, por Kroacis, ndërko edhe Rumanis, ku vetë kemi edhe jetuar atje. Qëfar të përbashk tash shikoni me realitetin e sotëm shqiptar dhe me këto vënde për para se të kryvesh e pojqoj për procesi i dekriminalizimit me gjithë më kështë termi adekuat kam bështypjen, por i pastrimit figurave dhe të mos të kandiduarve të njerëzve me precedent penale në poste publike. Transicioni politik si në Shqipëri, do në periudha post-komuniste si në Shqipëri, si në vëndet e tjera, si që janë Rumania, Bulgaria, Kroacia, dhe vëndet e ishë tjera të ishë Jugoslavisë, pa një shpresë të madhe për qytetarët, për shoqërinë në përgjësi,
se këto vende do hynin në rrugën e Europës. Megjithatë, gjatë tyre viteve ka pasur një deviacion në drejt atij sistemi të vlerave dhe drejt asaj shoqërie të ndërruar prej shqiptarësh. Nuk kemi arritur dot të shkojmë në destinacionin evropian, por ka qenë pikërisht klasa politike që ka bërë një devijim. Thuhet shpesh që politika në vendet e Europës lindore është një biznes. Do ata që merren me politikë, pasurohen shpejt dhe kthehen në padron të mëdhej. Ka pasur dikur edhe një libër shumë interesant që bën dallimin midis Europës qendrore dhe Europës lindore. Europa lindore thuhej që ka kapitalist, ndërsa Europa qendrore ka kapitalizëm. Dhe ku është diferenca? Kapitalistët e Europës lindore janë ata që vendorë mbi pasuritë publike. Vendorë mbi këto pasuri, por nuk arrin do të kthejnë në prodhim, nuk arrin të kthejnë do të një supermarkete të sukseshme. Ndërsa në Europën qendrore nuk kemi kapitalistë, por kemi kapitalizëm, kemi një sistem që funksionon. Por ka ndryshuar situata edhe në këto vende? Gradualisht po, gradualisht, dhe unë jap disa shembuj në shkrimin tim, disa prej tyre mund t'i marrim dhe t'i ricitojmë. Një vende si Kroacia dhe Rumania kanë ecur përpara në këtë drejtim. Rumania në vitin 2004 mori dhe krijoi një departament antikorrupsion, një drejtori të posaçme që do merre vetëm me korrupsionin e lartë, korrupsionin politik. Dhe për një periudhë 11 vjeçare ka dhënë rezultate të jashtëzakonshme. Ajo që nuk mendoj më parë dhe që është një diskutimi madhë dhe me shumë për kolegëve tanë këtu në Shqipëri, që nuk ka përndodhur Shqipëri, se klasa politike është monolite, klasa politike e mbron dhe konservon në pasurin që ka vënë gjatë tyre viteve, ja që shëmbulli Rumun, por dhe shëmbulli Kroatë tregon mirë, sepse në momentin që fillon një organizëm i tillë të marrë jetë, ju jepen fonde dhe siguri, prokurorët bëjnë punën e dhe ata që konsiderohen peshë të mëdhej të tranzicionit bie në rrjetat e drejtësisë. Në rastin Rumun kemi në rreth 2000 të dënuar gjatë tyre viteve për korrupsion politik, në të gjitha nivellet, duke filluar që në nivel kryeministrash, ministrash, kryebashkiakësh. Rasti fundit, para rreth 10-15 ditësh, arrestohet kryebashkiaku i Bukureshtit, një personalitet politik dhe në momentin fjalë. Por që prokuroria, shërbimi sekret, sollën prova që ishte një i korruptuar. Janë ish kryeministri vendit, do ka shkuar deri në nivelet më të larta. Njëta gjë ka ndodhur edhe në Kroaci. Do prokuroria e qartë logjika, ndjesi u ndërpres, por nëse kryeministri shqiptar përdor tokfjalçin era shtet, po mban era shtet. Dhe ju thoni që në vende të tjera të Europës lindore që të vende që kanë pasur të kaluar komuniste, kanë nisur me ndëshkimin e korrupsionit të lartë për të vendosur normal shtet dhe standarde. Atëherë ne jemi përballë një situatë ku më së tepërmi ka reforma, cilat prekin drejt për drejt qytetarin, se sa të ketë ndëshkim të korrupsionit lartë. Ne kemi nisur shtetin duke ndëshkuar njerëz të thjeshtë i vendit, ata që janë më të pambrojturit. Ndërsa shteti dhe era shtet dhe fillohet dhe mbahet don vjet rendi dhe ligji, fillon me kokat e mëdha të politikës. Këta janë ata që bëjnë dhe i trazojnë yrat, këta janë ata që merren me tendera, këta janë ata që kanë korruptuar sistemin arsimor, shëndetësinë dhe gjithçka tjetër. Këta janë baronët e mëdhenj të politikës. Këta janë dhe që këtu do të filloj shteti. Këtu e ka filluar çdo lloj vendi. Nuk fillon shteti me ata që shet misër. Nuk fillon shteti të vjet dhe të tregosh shtetin dhe forcën e shtetit ati që nuk ka mundësi të paguaj energjinë elektrike. Do ne kanë filluar disi së prapti. Këtu fillon me njerëzit që merren në politikë dhe për 25 vjet çfarë nuk i kanë bërë këtij vendi. Dhe këta lloj njerëzish është mirë që shkojnë dhe tregojnë dhe të ballafaqohen me drejtësinë. Këtu fillon ajo kthesa e madhe e këtij vendi. Ndërsa gradualisht do fillojë edhe me njerëzit e thjeshtë, duke filluar pikë së pari me uljen e taksave. Këta njerëz kanë nevojë për mbrojtje dhe për protekse sociale. Këta nuk për mbrojtje sociale. Këta që mendojnë se janë të majtë, e kanë nisur së prapti. Godasin pikërisht njerëzit nevojë këtij vendi. Dhe kjo nuk është forma me cilën të shteti fillon të tregoj forcën e tij. Forca tregohet me më të mëdhet, ndërsa individët gradualisht të shikojmë gjendën e tyre. Kryeministri i vendit fliste për 1 milion të papunë. Këta 1 milion janë ato që nuk po ngrihen, se të gjitha taksat e tjera
Po ngrihen. Në këtë lloj vendi gjatyre 2 vjetëve janë goditur njerëzit e thjeshtë, intelektualiteti, njerëzit që kudo në gjithë botën demokratike mbrohen. Ata me të ardhurat minimale dhe me ata me të ardhurat mesme. Gjatyre 2 vjetëve është goditur kjo kategori. Në moment që taksimi është shumë i lartë, është i taksimi i jashtëzakonshëm që nuk mbahet. Do ndruar shënjestra tani, jo më. Po patjetër. Jo më këto target grupe. Po, në fakt ka dalë një raport i fshehtë u konsideruar i OSB Odirit i cili edhe ai trazoi disi ujrat dhe pothuajse nga çdo emër që është përmendur në atë raport politikanësh vendimarrësish e kanë kundërshtuar këtë raport të OSB Odirit, kanë arritur zërat veçantë që i kanë kërkuar misionit që nëse ka qëllim destabilizimin, të largohet më mirë nga vendi sesa ta asistojë këtu. Si e keni lexuar ju rrjedhje informacioni, informacion një të sakt, apo fshihet diçka tjetër? Nuk u ty tani në çështje në konspiracione, por ajo që shikoj është se në pamje të parë raporti duket një raport sipërfaqësor, dhe pak a shumë tregon deri diku perceptimin publik. Se thuhet dhe në mbrojtjen që ka bërë OSB-ja në Tiranë, thuhet se është një raport konfidencial i mbledhur, jo një raport bazik, mbi dhënat sakta, por një raport i mbledhur më shumë në lidhje me perceptimin që ekziston në opinionin publik dhe në mass media shqiptare. Është një sinjal alarmi. Është një sinjal alarmi që raportet tjera është një sinjal alarmi, nuk e di ndonjë se çfarë lloje luajnë ndërkombëtarët në Tiranë, por ajo çfarë është më rëndësishmja, duhet të kemi besim tek ndërkombëtarët, sepse nëse ky vend ka një mundësi të shpëtojë nga kthetat e baronëve të politikës dhe nga kriminaliteti, ky parteritet që shoqëria shqiptare ta gjejë janë me perëndimorët. Kështu që nëse kanë gabuar të themi në një personazh në lidhje me raportin, po thashë raporti dhe ata vetëm, nuk është një raport i nivelit lart. Kam idenë që do të presim dhe informacione të tjera. Se kishte një informacion në Maqedoni janë afruar gjatë kësaj periudhe informacione të shumta lidhe me qeverinë. Do të kemi edhe në fatin që dikush na ndihmoi se shtypi nuk e bën dot punën siç duhet, nga faktor nga më të ndryshëm, është i shtypi kapur, dhe ndoshta mund na ndihmojnë dhe ne partnerët tanë perëndimor, na japin informacione lidhe me politikanët tanë, me ata që na qeverisin dhe çka kanë bërë gjatë tyre 25 vjetëve. Përfaqësues të Departamentit Amerikan të Shtetit, pranë OSB-s, përsa i përket zgjedhjeve lokale, pak minuta më parë ishte si lajmi i fundit, deklaruan duke thënë që në shumicën e rasteve edhe u shmangën personat me precedent penal që të kandidoheshin, por ka forca politike që kanë kandiduar persona tjetër. Politika shqiptare, pra jemi në të njëjtën vorbull që ka sinjale nga të gjithë krahat. Politika shqiptare për 25 vjetësh nuk e ndan dot atë kordonin umbilikal që e lidh me krimin. Donë kjo është një fakt. Edhe nuk ju bën përshtypje që të fuzin në parlament persona president penal ose të keni aleanca sa lokale dhe kombëtare me krimin organizuar. Dhe kam idenë që ka ardhur një moment që këto gjëra duhet ndahen. Duhet ndahen sepse politika duhet jetë për njerëzit e ndershëm, për njerëzit me pasion të madh për drejtuar me dëshirë marrë për të dhënë vendit. Jo me njerëz që i hyn politikës për të pasuruar, për të mbajtur pushtetin dhe këtë pushtet e sakrifikojnë duke e ndarë me njerëz të krimit të organizuar. Po nëse opozita akuzon majorancën se ka disa parlamentar me çkuar kriminale, po njëkohësisht ka dhe disa kryebashkiak, nga ana tjetër edhe majoranca akuzon opozitën se edhe nga ana e opozitës ka personazhe dhe persona të tillë. E shikoni si hipotezë dhe mundësi, nuk e di, shpërndarjen e parlamentit, zgjedhjet e parakoshme apo zgjedhjet të tjera lokale, apo është teori që as nuk mund të çohet në përmend? Nuk e di tani, ato është një diçka që e kanë kryetarët e partive dhe ata që kanë shumicën parlamentare. Ne do të ishte mirë domthonë të shkonim me idenë asaj që ta pishim si çështje, të ushtrojnë një presion gjithnjëherë në rritje që këta njerëz me background kriminal mos ken lidhje me. Po, por e kam tek pjesa si mbyllet gjithë këtë debat apo si gjithë debatet e tjera? Jo, nuk mbyllet me si gjithë debatet e tjera, sepse mund të shkohet në idenë asaj krimit të një prokurorie speciale me atribute të zgjeruara që të ketë mundësi të fillojë të dokumentohet
Dhe ndoshta për pak vite ne do kemi mundësi që të kemi shumë më shumë figura publike të deritanishme të cilat duhet përballen me drejtësinë. Kështu që unë e shikoj nëse të dyja palët do arrijnë të binë një kompromis dhe të krijojnë këtë prokurori speciale, është një lajm i jashtëzakonshëm. Në disa vende si Kroacia dhe Rumania, ata që e kanë përkrahur fillimisht gjykatat prokurorisë speciale, ata kanë rënë viktimat e para të saj. Kështu që kopi pamje kam idenë që sistemi fillon të funksionojë. Nëse klasa politike nën presionin e bashkisë ndërkombëtare do të arrijë dhe të marrë ca vendime të mençura, ndoshta duke sakrifikuar dhe veten, kam idenë që punët do shkojnë në drejtimin e duhur. Ambasadori amerikan thënë teksa foli për reformën drejtësi, tha është e sigurt që pikërisht personat cilët do dalin kundër kësaj reforme janë personat që realisht janë më pa imunitet ndaj kësaj reforme, dhe pikërisht për këta persona duhet bërë reforma drejtësi që mbajnë kostot. Reforma drejtësi, prokuroria speciale me atributet zgjeruar dhe me siguri për ata njerëz që do të punojnë, do të jetë një kthesë e madhe, një kthesë historike në këtë vend. Sepse deri atëherë ka akuza dhe retorik bosh. Unë shpresoj që të realizohet shpejt. Ne e thamë disa vende që gjëra të tilla kanë ecur shpejt. Edhe nuk i dihet tash. Ne jemi nga të fundit që mund ta bëjmë një kthesë të tillë. Presioni është i jashtëzakonshëm. Dhe kam idenë që klasa politike do reflektoj, nuk ka nga të shkoj. Këtu duhet, ndoshta këtu duhet edhe presion e opinionit publik të jetë në një nivel më të lartë. Në qëse keni vërë në disa deklaratë kryeministit, kryeministit fajson elektoratin, popullsinë në zonat caktura që i kanë votuar këta njërës. E ndoshta edhe qytetarët dhe të marrin dhe të reflektojnë. Kur ju vjen njëri i mbrojtje than mediat sot, ndërkohë që është tekstualisht kjo që thatë ju, pra qytetarët i kanë votuar. I akuzoj qytetarët që janë bërë bashkëfajtor, duke qenë ai fajtori kryesor, por i bëri bashkëfajtor. Jo, ma faktoni, tha, dhe unë do t'i largoj. Kanë dalë të dhëna dhe kanë qenë ca deklarata të tjera ditën parë, në sensin e asaj që këta janë përfaqësuesit e popullit, këta janë ata që qytetarët i votojnë dhe i sjellin parlament, qytetarët i marrin dhe i nxjellin në kryet bashkive. E ndoshta ne qytetarët duhet jemi pak më serioz kur votojmë, jo të votojmë partishmëri në mënyrë partiake, por të votojmë dhe individin. Në momentin që na vjen partia X ose Y, na sjell një individ me background kriminal, duhet marrim dhe ta ndëshkojmë. Është në të mirën tonë, do të japim dhe ne një kontribut. Nuk mund të ngelemi vetëm Republika Ambasadorëve. Vinë ca ambasadorë dhe na japin një dorëndim që të bëjmë shoqëri më të mirë. Po lojën e keni kuptuar përse i përket dekriminalizimit apo pastërtisë figurave opozita që përgatit prej kosh një draft sajn, i cili momentin e fundit nuk merret parasysh nga qeveria, e cila nxjerr një VKM dhe kryeministri sot thot në parlament ose na mbështesni ose nuk ju pyesim tek e fundit, sepse nëse ju keni 13 pika ne kemi 17 pika. Ç'është kjo lojë? Do të lëra vola që gjithë secili do të fitojë nga vepra politike, në sensin e saj që të dali para opinionit publik si shpëtimtar i këtij vendi dhe të marrin deri diku trofeun. Por çfarë është më e rëndësishme, mos i ndajmë idesë një prokurorie speciale dhe të pavarur me atributet të zgjeruara. Kjo është zgjidhja. Le ta bëjnë të dy palët dhe të shkojnë në asistent sigurisht ndërkombëtar. Po patjetër. Le të shkojnë në drejtim të tillë dhe pastaj të shikojmë se çfarë ndodhi me klasën politike. Të shkojnë në drejtim të tillë. To pastaj janë gjëra të vogla. Në sensin e asaj që mundohet njëri që duket sikur është reformator i madh, sikur bën shtet modern, nuk ka. Kjo është e prova e madhe për treguar nëse me të vërtet duan të bëjnë një shtet serios, me të vërtet duan të qeverisen nga ligjet dhe t'i nështrojnë ligjeve të vendit. Dhe në qofë se duan, le të kalojnë si vendet tjera. Në vendet tjera ka filluar pastrimi. Pastrimi i klasës politike, është një element shumë i rëndësishëm. Nga më të rëndësishmit, të filloj pastrimi i klasës politike mas 25 vjetësh. Ka personaje që kanë nga 25 vjetë. I kanë kaluar të gjitha, i kanë bërë të gjitha në këtë vend. Unë kam idenë që nuk kanë çajapin më. Por të kalojnë këtë testin e fundit, testin e prokurorisë dhe të gjykatave dhe të shohim se sa prej tyre do të rezistojnë kësaj reforme. Bota ka kongresmen që kanë jetë në karriket që mbajnë. Edhe shumë më të vjetër se politikanët që ne kemi në skenën politike. Po, kanë një sistem drejtësie, kanë një sistem drejtësie që funksionon. Është e vërtetë ajo. Jo, meqense kapët pjesën që nuk kanë çapin më, tani është tjetër gjë.
është pastër, është e vërtetë ajo që thua, por nuk mund të gjesh në asnjë nga ato vende që me vërtet njerëz mund të kenë karrierë nga 25-30 vjeçare në politikë, nuk mund të gjesh person, nuk mund të gjesh një vend që ka probleme me zgjedhjet, ka probleme me kriminalitetin, ne jemi kthyer në Republikë Droge. Mbillet droga ato, mund ta gjesh ato në Shtetet Bashkuara, ka me vërtet. Njerëz që parlamentarë që kanë shkuar nga 10-12 mandate nga ato 2 vjeçare që ka dhoma e ulët. Po ata me statusin e përjetshmit. Ata janë njerëz serioz. Ata shkojnë çdo 2 vjet dhe marrin votat e qytetarëve. Janë njerëz që përballen dhe nuk i fitojnë zgjedhjet me metoda specifike me lidhje me krimin organizuar, nuk i blejnë votat. Këto janë vote demokratike dhe janë shoqëri të shëndetshme. Ndërsa shoqërinë tonë në 25 vjet është një shoqëri deri diku e smur. Një shoqëri që ka arritur në momentin aktual që çdo ditë do të dëgjosh lajmet, është një gjë e frikshme. Mbillet kanabisin në gjithë vendin. Mund ta gjesh tani në një vend si Shtetet Bashkuara. Po nuk ndodhi diçka e tillë. 3500 kg janë kapur sot në Itali, në Catania, për llogaritën 70 milionë euro dhe sipas kryebashkiakut tani, kryebashkiakut ndjes, kryetari të Partisë Demokratike zotit Basha, ja droga e zgjësuar nga Rama Tahiri. Si pas Bashës, qëfar korrat nga policia në parcelat e mbjela anë mban vëndit, është droga që kultivohet po me këto rrugë në shtetin fqinë. Droga është e hershme në këtë lojë vëndit. Do ka një periudhë më të gjatë, por me qeverisën e fundit ka marrë për masa akoma të mëdha dhe ka marrë për masa licencë kombëtare. Por droga është e hershme... Licencë kombëtare të... është akuzeron, sepse... Po në qëse mbilet ka do? Në qëse mbilet nga do? Po sulmon, ku do, dikur thjesht nuk përbënte lajmë sepse policia nuk ndërynte. Po kush janë personajet që e kanë mbjellë drogën dhe sekuestrojnë parcelat, tung të loj vëndi kemi lajme që sekuestrojnë edhe thesët me misër, ose kur sekuestrojnë mali i dikujt që shetë në mënyrë të ndeshme. Në qofë se janë njërë serioze, në qofë se, po dhe berberët, no? Njërës dhe lodhër të vëndi, njërës dhe thjesht të vëndi, që punojnë nga 6 metore për të mbajtur fëmijën, por në qofë se janë serios të sekuestrojnë parcelat, të sekuestrojnë pasurit e paluqme të njërësve. Për këtë e... Dhe mund bëjnë një liqë të veçantë, kanë nga 84 vota, që të regojnë forcë, por sekuestrimin e pronave të njërësve. Ata që mbjellin kanabisi, mund të marrin të miratojnë në parlament dhe të filloj sekuestrimin pronave. Ne nuk njojmë, ne dim që vetëm shkohet, di që njësa rrenjë kanabis, por trektia vazhdonë, mbjellet nga dodhem, hap televizorin edhe nuk ndodhë një vënd tjetër. As një vënd tjetër nuk ka shkuar një rrug tjilë, sepse as një vënd serios nuk e bazon në zhvillimin ekonomik tek droga. Po kjo është tjetër akuzë. Tek kanabisi. Po nuk është një akuzë, është ky është një realitet. Tani thuaj që ky është një diagnozë tjetër. Pas i vënë, nuk e gjen dot. Po nuk e gjen dot. Nëse shteti ka legjitimuar diçka të tillë, nëse të ardhurat e veta i shikon këtu. Nëse shikon lajmet, kalo me telekomandën dhe shih lajmet me një vend fqinj. Nuk ka parcela të mbjella, po s'ka as Greqi, as Bullgari, as Rumani, as Kroaci, as Serbi. Po s'ka se ndryshe nuk do rritesh e çmimi atje i kanabisit. Vetëm Shqipëria, vetëm Shqipërinë kanë kthyer në Republikë Drogës dhe kjo është e turshme. Dhe është diçka që nuk na nderon. Këta njerëz vazhdojnë të mendojnë dhe kam dëgjuar shumë njerëz që vazhdojnë të mendojnë se droga mund të jetë shpëtimi i këtij vendi. Bile ka dhe parlamentarë në Shqipëri që lobojnë për diçka të tillë. Jo më larkë se dje, jo më brëm vonë ka qenë një debat i republikanve, i kandidatëve presidencial. Edhe aty u diskutua çështja e marijuanës, edhe u godit fort, në sensin asaj që nuk mund të jetë, as nuk mund të mendohet, duhet një luftë e madhe e shtetit, ndërsa këtu kemi njerëz që lobojnë. Kemi njerëz që lobojnë dhe promovohen nga partitë të tyre, dhe nuk kundërshtohen nga partitë. Jepet ideja asaj, si kur mbjella kanabis është një proces legal, është një proces legalizimi, me efekte terapeutike, mjekësore, kjo është diçka, kjo është një gjuhë shumë e dëmshme. Shqipëria duhet jetë vendi i njerëzve serioz, njerëzve të ndershëm, që e ndërtojnë gradualisht karrierën e tyre dhe ky vend nuk mund të vazhdojë dot dhe të eci në linjën e drogës. Ne gjatë tyre 25 vjetëve kemi prodhuar një kriminalitet lartë, që është i shpërndarë në gjithë Europën, është detyrë e shtetit shqiptar, është detyrë e qeverisë shqiptare, që ta luftoj dhe ta shpalli këtë lloj vendi një vend i lirë nga krimi. Kjo është një element shumë i rëndësishëm. Këtu fillon shteti, nuk fillon shteti duke goditur berberët. Njerëz që punojnë për bukën e gojës, por bukën e gojës, njerëz që nuk e kanë fitimin më të lartë se 300-400 lekë në muaj.
Atëherë pse nga... nuk nis këtu? Sepse nuk ka vullnet. Në qoftë se e shikon tablon politike dhe lidhet e politikës me krimin dhe me intolerancë që ne i kemi krijuar drogës, tregon që politika shqiptare, politikanët e tranzicionit kanë shkuar në drejtim të gabuar. Ndoshta është një moment i rëndësishëm historik që të kthejmë një faqe në historinë tonë. Të fillojmë të godasim kriminalitetin, të fillojmë të godasim korrupsionin politik të niveleve të larta dhe të fillojmë të hymë në kuadrin, në klubin e shoqërive që kanë mirëqenie dhe zhvillim normal, në bazë të punës, në bazë të investimeve. Ne kemi devijuar, si më thën, nga ajo rrugë që kemi nisur 25 vjet më parë, për të bërë një shoqëri tipike europiane. Dhe ky është momenti i rëndësishëm të kthehemi në rrugën e dur. Nuk ecet papunësishëm. Shqipëria, unë di që çdo të diel policia e shtetit nxjerr një raport i cili bazohet në fakte, është zyrtar dhe thotë numrin e rënjve apo të parcelave të asgjësuara çdo javë nga policia, nga veriu i vendit në jug të vendit. Do të themi diçka tjetër, lidhe me çështje e sigurisë, ndoshta ata shokët e policisë dinë më mirë. Dekurajimi. Ky është një element bazik. Në qoftë se ka profesionistë në polici dhe vullnet qartë politik, ata kanë aftësi ta dekurajojnë krimin. Pse e themi me plot gojë, këta kanë dekurajuar si qeveri pirë e duhanit në për lokale. Tregon në këtë njëtën forë, në qovë se dëshirojnë dhe të tregojnë seriozitet, forës për ta luftuar, krimi, droga dhe gjithë shka tjetë dekurajojnë. Toni, gjdo komunikatë, se e kam dhe edhe përgjigjen e kësaj pyetje që e ngrita vetë, në fakt, gjdo komunikatë mos mbyllej në fund me personat nuk janë identifikuar po punohet për kapjen e tyre. Për këtu është problemi, që e qytetari që e dëgjon, të mos marri zemër se policia nuk i arrestoka ata që kultivojnë, por thjesht shkatroga atë parcelën me kanabis që kanë mbjellur. Ky është një vend i vogël. Në qoftë se duan njerëzit, politikanët, shtetarët, ata burrat e shtetit që quhen vetë burra shteti, kanë mundësi që ta vënë dhe ta vusin në shinat e normalitetit. Mundet ta dekurajojnë. Formalizimi i ekonomisë është një hap pozitiv për ta futur në shinat e normalitetit. Patjetër, vetëm se është nisur në krahët kundërt. Është nisur, domethënë, në drejtimin e gabuar. Nuk fillohet me gjobdhënie, po fillohet me uljen e taksave. Fillohet me uljen e taksave, me evidentimin e kategorive të ndryshme sociale sipas niveleve të ardhurave. Dhe njerëzit me të ardhura dhe qeveria të paraqesë qartë se për këtë kategori sociale do shërbejnë politikat e saj. Jemi për luftën ndaj varfërisë, jemi për stimulimin e biznesit, e njerëzve e shtresës mesme, apo çfarë dëshiron të bëjë. Deri tani politika fiskale është e paqartë. Godet thash shtresën e mesme. Së fundi ka filluar të godasi njerëzit me të ardhurat minimale. Dhe kjo ndodh sepse ndoshta ne nuk kemi një të majtë të tipit perëndimor. E majta shqiptare i ka rënjët tek Partia Komuniste, e cila ishte një majtë atipike, radikale. Mendoni se kjo parti, po dal pak nga tema, mendoni se majta e sot me ka lidhje me Partinë Komuniste, me komuniste djeshme? Po patjetër, sepse janë themeluar në 41-shin, ka ndruar emër në 91-shin, nuk ndruan, nuk e rithemeluan partinë. Është njëta parti. Vetëm se ka e diçka tani, në vend të ktheheshin i të majtë perëndimore, borgjezët e rinj të Partisë Socialiste nuk kanë asnjë lidhje me shtresat nevojë, me njerëz të varfër të vendit. Kamzhiku godet sot pikërisht njerëz të nevojë të vendit, sepse nuk ka një lloj dëmshurie, nuk ka një ndjenjë humane në lidhje me këta njerëz. Qeveria, puna e parë e qeverisë është të krijojë një lloj hierarkie të të ardhurave të njerëzve. Dhe çfarë mbrojtje do t'ju siguroj këtyre njerëzve? Është element bazik. Ata marrin dhe rasti i berberëve ose raste të tjera, godasin njerëzit me të ardhurat të vogla. Dhe kjo nuk mund të konsiderohet një parti politike e majtë. E majta ku do në perëndim është respektuar, sepse mbron këtë kategori sociale. Keni dëgjuar në një nga Partia Socialiste që në momentin që qeveria ndërmerr aksione radikale të dalin në mbrojtje këtyre njerëzve? Nuk ndodhi diçka e tillë, sepse këta njerëz nuk e ndjejnë, nuk kanë parë majtë ku do në përbot.
Ka një ndjeshmëri të madhe ndaj njerëzve në nevojë. Ndërkohë që mos realizimet ndogana nga krahu tjetër, aty ku duhet të përqendruar vëmendje shumë të madhe, deficiti është shumë i madh. Ju kemi të bëjmë atë tjetër pastaj, me raportin shtet, individ, biznes sipërmarrje vogël. Në raportin midis shtetit dhe individit, midis qeverisë dhe individit, qeveria jonë nuk kujdeset për njerëzit në nevojë. Një ditë bukur, kryeministri shikon që i mungon 150 milion dollarë të thesë i tij. Dhe merë kam zhikun të një që t'ja umbletë i qytetarve. Për 2 vjetë qeveria nuk u kujdes për ta njërës, që ka rënë biznesi, ka rënë sipërmarrja, ka rënë shitblerja. Kjo është një qeveri e majtë në të gjithë botën. Një qeveri që t'keti në lojnë djeshëmërie nga e shtresave më të goditura nga kjo para krizë ekonomike. Se nuk më themi që jemi një krizë ekonomike. Nësa këtu mungon kjo lojë e majtë. Një e majtë që jeton me shpirtin e Shqipërisë reale, e njerëzve në nevojë. Këta duke qenë se janë brezi i tretë i komunistëve dhe duke qenë se janë trashur gjatë tyre, janë majmë gjatë tyre 70 vjetëve, kanë humbur lidhjet me qytetarët e thjeshtë. Dhe ky është një problem i madh. Shqipëria nuk ka një të majtë demokratike dhe perëndimore që gjen deri diku balancën midis biznesit, fitimit, sipërmarrjes dhe njerëzve në nevojë. Nuk e ka diçka të tillë. Me gjithë këto zullumet, po e them kështu, mos realizimet të qeverisë, minimumja duhet kishte një vot kundër qytetarëve në zgjedhjet lokale dhe a duhet kishte argument dhe shkak më shumë që opozita mos ishte ajo opozita e sotshme, por të ishte ndoshta kjo qeveri kur ishte në opozitë dje që shfrytëzonte edhe kauza akoma më të vogla për të radikalizuar qendrimet. U kanë dëshirë që të flasë më shumë për fenomene, se sa për direksionimin e votave në i drejtim ose në i drejtim tjetër. E përmendi ja. Kryeministri në parlament si mbrojtje, kur tha, sërish sot, dhe unë da ju a bëj pyetin, këtë e dëshmuan qytetarët, kur na votuan, po njësoj në zgjedhjet lokale. Nëse, është problemi e qytetarëve, por ka dhe disa elemente tjera. Zgjedhjet në Shqipëri nuk janë tërsisht lira. Nuk janë tërsisht lira, media në Shqipëri nuk është tërsisht e pavarur, ka shitblerje votash dhe elemente tjera që deri diku mund të ruajnë në balancë. Megjithatë, qytetarët mund të kenë një drejtë tjetër në sensin e asaj që 2 vjet janë të pamjaftueshme për të ndëshkuar një qeveri. Dhe mund të kenë dhënë kredite më shumë dhe për një periudhë 2 vjeçare të shikojnë se çfarë do të bëjë qeveria. Megjithatë, analizën tonë ne nisemi nga tjera të dhëna. Indiferenci kanë votuar qytetarët. Qytetarët më votojnë dhe 90% qeveri. Ka ndodhur në historinë e vendit që kanë votuar dhe 100%. Problemet kanë ekzistuar. Kështu që ajo që diskutojmë ne këtu janë problemet reale të shoqërisë shqiptare. Para 100%, 91-90%. Dhe ajo çfarë ne diskutojmë këtu janë problemet reale të shoqërisë, se si të ndërtojmë një shtet modern, se si të ndërtojmë raporte më të mira midis qeverisjes dhe individit. Se si të mbrojmë njerëzit nevojë, se si të japim mundësi njerëzve që përpiqen përmes sipërmarrjes të hynë në shtresën e mesme dhe të konsolidohet kjo shtresë e mesme e njerëzve të pavarur, e njerëzve të lirë të vendit. Kjo është një element shumë i rëndësishëm. Dhe sikur se tham, ato elemente të rëndësishme të shtetit që të kemi mundësi të kemi një drejtësi që godet ata që janë mbi ligjin dhe që e përdorin ligjin të frenojnë zhvillimin ekonomik të këtij vendi, të marrin dhe të t'ju bëjnë presion kompanive të ndryshme, t'i mbajnë në stres e në presion mediat dhe gjithçka tjetër. Kjo është një shoqëri e kapur. Dhe mas 25 vjetësh ne mund të themi që kemi arritur një pikë që duhet një kthesë e madhe. Jemi përpara një momenti të rëndësishëm historik dhe ka mundësi që të bëjmë një hap përpara. Sepse që t'jemi të qartë, zoti Biciri, ju këtë mendim nuk është se lidhni vetëm me këto 2 vite dhe mënyrën si po qeverisë e majta sot apo koalicioni Rama Meta, përse i përket kapjes medias, përse i përket uzurpimit pushtetit, ose më sakt tendencave, kanë qenë edhe gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, për ja? Se vendushim. Nuk e vendushim që ka pasur ullin ngritje, ndërsa në momentin aktual, ne duhet të marim, në qo se fillim dhe bëjmë krahasimin me periudat të më pashme, kam frikë se e relativizojmë pak problemin. Në moment që ne duhet, jemi përpara një problemi, në momentin aktual, gjërat kanë shkuar shumë larkë dhe ne duhet bëjmë thirje që gjërat fillojnë të ndryshojnë. Kjo është puna jonë. Që të marrim dhe të fillojmë ta pjekim se me të ndryshimin. Dhe ndryshimin dhe sa pika esenciale që ka të bëjë tash me drejtsinë,
ka të bëjë me politika fiskale që kanë mundësi të krijojnë një shoqëri më të balancuar dhe mos godasi në mënyrë ekstreme ose mos sjellë pandjeshme ndaj shtresave të nevojë. Dhe t'ju japi një mbështetje të madhe biznesit, që të ketë mundësi të fillojmë gradualisht të hymë në një shoqëri konkurrenciale me bizneset fuqishme që fillojnë të zgjerohen në hapësirën evropiane dhe të kemi mundësi që të fillojmë të mbledhim të ardhurat nga një sipërfaqe dhe nga një territor që jemi më. E kemi këtë mundësi, po i afrohemi Bashkimit Evropian. Duhet të tregojmë si një shoqëri e pjekur, një shoqëri e fuqishme, konkurrenciale dhe të kemi mundësi të mbledhim dhe të marrim dhe të përthithim fonde investime nga Bashkimi Evropian, por dhe nga biznese anë mbanë botës. Jemi në një vend të mirë dhe kemi dhe mundësi. Sikurse gjatë tyre 25 vjetëve kemi dhe një kapital intelektual cilësor. Në 25 vjetë është investuar shumë e shqiptarët. Është investuar dhe në kapitalin njerëzor, me qindra mijë studentë anë mbanë botës, njerëz përgatitur, shqiptarë zotë që mund të japin një kontribut. Kjo klasë politike po të veshre në pjesën më të madhe të saj ka një nivel mediokër, është në nivelin e shqiptarëve e një shumicë të madhe shqiptarë që sot janë shumë të arsimuar dhe shumë përgatitur. Dhe kemi arritur në ministra, kryeministra dhe njerëz me një arsim të kufizuar. Në moment që kemi shqiptarë në banë botës me një arsim të konsoliduar, në shkollat më të mira perëndimore, kështu që këta njerëz ka mundësi që të bëjnë pjesë e një ndryshimi, pjesë e një reforme të madhe. Tash 25 vjet ne kemi mundësi tani të fillojmë një rrugë të re. Është një mundësi e mirë. Rrugë e re në dorë të qytetarëve apo një rrugë e re kur dy palët politike, dy kampet kryesore bien dakord për gjërat më të rëndësishme për ta çuar vendin para. Gjërat janë më komplekse. Në një pikpamje, ka mundësi që kjo klasë politike e tanishme t'i japi masi vendi ju dha 25 vjetë karierë dhe gjithë shka dëshëronin, prestigj. Ka mundësi që dhe këta t'i kthehen me mirësi vendit dhe t'i japin një mundësi të artë. Të fillojnë dhe të vënë një sistem drejtësie atje ku duhet. Ky është elementi parë. Elementi dytë, ka të bëjmë atë që gjithnjë më shumë njerëz të jenë pjesë e politikës në këto parti, po dhe në parti tjera, dhe t'japin një kontribut drejt ndryshimit. Kuptohet që unë nuk jam për dhe nuk jam një partizan i revolucioneve, i ndryshimeve të mëdha, i përmbysjeve, gjërat janë graduale, por një transformim i përhershëm i shoqërisë, si nga vipave demokratike dhe nga vipave shtetit ligjor, dhe gjërat shkojnë atje ku duhet, dhe të hapin tregun politik përmes votës masive. Qytetarët duhet votojnë. Ne votojmë vetëm për disa paketa të mbyllura politike partish, të hapin garën në të gjitha nivelet dhe njerëzit të vinë të konkurojnë. Të thash pak më përpara, dje kështë qep të shikoje, Shtetet e Bashkuara, 15 kandidatë republikanë që konkuronin, njerëz të paqët, me eksperienca politike, të dashur, me ide, konkurojnë një ide në botën e sotshme. Dhe sa më mirë konkurojë klasa politike, në tjene formë të filloj dhe do eci për para ekonomia dhe gjithë shka tjetër. Konkurenca politik do shtrijet në konkurencen në të gjitha nivellet. Ndërsa shoqëria e tanishme është një shoqëri e kapur. Dhe nuk ecet në një formë tjilë. Shoqëria ka nevojë për lirin. Lirin për nga partije politike, lirin ekonomie dhe kudo, dhe njëzit më tafti vëndi të marin për sipër inisiativa dhe gradualisht të vëndi të shkojat e kuduet. Ne jemi dhe duhet të shkojmë drejt një shoqërie europiane. Dhe këte duhet të bëjmë me i forës madhe. Thash, mas 25 vjetësh është një moment i rëndësishëm, është i kthese madhe. Dhe ne kemi mundësi që të shkojmë në një drejtim tillë. Unë falenderoj, gjithmonë me si në studio. Falenderoj dhe juve të nderuar miq, ishte kjo intervista e parë për këtë sezon, sigurisht e para, por jo e fundit, dhe bashkë do të rishihemi nesër edhe në vazhdim. Deri atëherë, miropafshim.